8 anëtarë të Këshillit të Lartë të Drejtësisë janë përzgjedhur mes 90 gjyqtarëve më të vlerësuar të drejtësisë. Vlerësimet janë bërë nga një grup pune me 3 gjyqtarët, Gjingjoni, Dritan Caka dhe Lulzim Lelçaj. Gjyqtari më i vlerësuar i sistemit të drejtësisë ka rezultuar me Tur Saraçi i Apelit të Tiranës me 186 pikë. Nga anëtarët e KLD-s është Hysen Aliko që renditet i 14-ti dhe pasi i dyti më i vlerësuari nga anëtarët e KLD-s është Vet Gjingjoni i Komisionit të Vlerësimit me 155 pikë. Standardi kohor i punës nënkupton realizimin nga gjyqtarit të gjykimeve brenda një afati kohor maksimal nga data e caktimit të gjyqtarit të çështjes për gjykimet penale në fakt, jo më tej se 4 muaj kur procedohet për kundravajtje penale, jo më tej se 9 muaj kur procedohet për krime që dënohen në maksimum deri në 10 vjet burgim dhe jo më tej se 12 muaj kur procedohet për krime që dënohen në minimum jo më pak se 10 vjet burgim ose me burgim të përjetshëm. Gjykimet e mosmarrveshjeve tregtare në fakt, jo më tej se 6 muaj. Gjykimet e mosmarrveshjeve administrative në shkallën e parë, jo më tej se 1 muaj. Gjykimet e mosmarrveshjeve familjare në gjykatën e shkallës së parë, jo më tej se 4 muaj.